Ndërsa priti mbi 1 milion turist, Durrësi tregoi edhe këtë sezon veror se është i përshtatshëm për xhepat e të gjithëve. Diku i orientuar drejt turizmit elitar, diku duke ofruar paketa ekonomike, risia është se këtë vit qyteti bregdetar priti më shumë të huaj se sa shqiptar të diasporës. Pjesa më e madhe janë, po themi, turist të organizuar nga vende ndryshme të botës, po edhe turist sporadik dhe turist elitar, pra ka pasur një mix, po themi, se Durrësi ofron shumë mundësi akomodimi nga hotelet, po themi, më të mira, më luksoze dhe ato pak më thjeshtë. Këtë vit ka qenë diku te 80 deri në 85% turist huaj dhe diku te 20% shqiptar. Por pse qyteti bregdetar vjen të mbaj kurorën e turizmit detar në vend? Ky sezon turistik ka qenë mjaft pozitiv për Shqipërinë dhe sidomos për Durrësin. Ma dhe pozitiv sa që intensiteti i prenotimeve vazhdon të jetë i lartë edhe në gjatë muajit shtator. Ajo që ka ofruar Durrësi është raporti i drejtë, siç e thash edhe pak më parë, i çmimeve me shërbimin cilën ofron. Durrësi mban vendin e parë për numrin e strukturave akomoduese duke konkuruar ndjeshëm qytetet bregdetare të jugut. Sa ofron Ksamili dhe Saranda, mund të ketë aq të tjetër ka vetëm një hotel në Durrës. Pra, kjo tregon që, po themi, minjera e vërtet, po themi, e burimit ardhura në Shqipëri dhe në turizëm është Durrësi. Pra, çdo turist këtu e gjen veten në bazë të, po themi, buxhetit që ka për të bërë pushimet. Tashmë që sezoni po shkon drejt përfundimit, operatorët turistik po mendojnë për strategjinë e turizmit për vitet e ardhshme. Ajo që vjet re është që kryesisht, turizmi është i fokusuar në shfrytëzimin e plazhit. Dhe nuk i ofrohet paketa, turizmi nuk i ofrohet paketa më shumë se sa plazhi. Nuk ka një ndërlidhje, domethënë, të mundësive turistike që qyteti ofron. Të rish vetëm në plazh, 10 ditë në plazh është goxha e mërzitshme. Dhe do ishte mirë që në të ardhmen të përgatitemi të krijojmë trajnime ku të bëjmë një lidhje të agjensive turistike, të kompanive që marrin me lëvizjen dhe prezantimin e turistëve në zonat e tjera, në trendet e tjera turistike. Do më thonë, ideja është thjesht që paketa turistike të jetë më e gjerë se sa shfrytëzimi i bregdetit. Vetëm në muajin korrik në vend hyn gati 1.8 milion të huaj, ndërsa për 7 mujorin e parë hyrjet u rritën me mbi 30%, duke u bërë kështu dëshmie një sezoni veror të artë.